Zemra që jeni sonte këtu me mua në këtë natë që në fakt nuk e kam pas edhe aq të lehtë pasi emocionet dhe përgjësia bëjnë punën e vet. Por sonte në këtë natë kur kam miq si puna juaj, çdo gjë kalon për smari. Edhe një herë ju faleminderit që jeni sonte këtu. Sonte kam përgatitur një koncert të titulluar Roland Shukaj këndoj për ju. Faleminderit. Ku kam përzjell këngë qytetare nga të gjitha krahinat e Shqipërisë, këngë të vjetra dhe të reja, të dëgjuara dhe të pa dëgjuara më përpara, ku sonte unë do t'i sjell sipas mënyrës time, bashkë me çunat. Besoj se do të kënaqemi, pa diskutim. Do të kem edhe të ftuar dhe plot surpriza të tjera. Por si që thash më përpara, vështërsit kanë qenë tepër të larta, pasi ne menduam bashkë me djemt me cilën këngë ta fillojmë natën sonte. U menduam, sepse ka një shprehje të urtë popullore që thotë, moti i mirë duket natje, thojmë ne në Shkodër, apo jo? Në fakt, me thënë drejtën, unë nuk jam shumë dakord me moti i mirë duket nade. Sepse ndodh që moti i mirë duket nade, por mas ditë e afut, shi, e stuhi, e gjam, e bupullim, që binet zoti. Kështu që, në fakt, mu duke ma arsyshme, fillimi i marë gjysë ma punës. Edhe në fakt, ku ka më mirë dhe më marë, se ta nisim sonte me një kolash të ahengut Shkodran, të qenë se jemi dhe në Shkodër. Edhe njëri faleminderit dhe gëzofshi ju edhe unë. Faleminderit për pjesëmarrjen tuaj. Faleminderit. Djema, jina gati? Faleminderit. Thank you.
qysh një dit që bënë nu se Shoqet me t'kallzu Afti e me moj i ka me t'vra Thank you.
me të lënë. Ju faleminderit, ju faleminderit nga zemra. Faleminderit shumë, faleminderit. Tani kam një moment ku unë do të prezantoj miqtë e mi të orkestrës, të cilët i falenderoj nga zemra që janë sonte këtu me mua. A ka mundësi një duhet të rritje për orkestrën time të mërkullëshme? Mario Marku në tastier. Gjergji Marku në tastier. Më falë në klarinet, ma gjergjë atë. Hama se vlezën jeni, këta dy janë vlezën. Ky i bjen tastiers, ky i bjen klarinet. Tashi, unë edhe i bajka bjën ka herë. Janë mishë të mi, edhe i kam grup, edhe i falenderoj fort. Dua një duhet të gjitë të veçantë për bateristin e mrekullueshëm Gzim Mesi. Një duhet të gjitë për perkusionin Daregjin, Lodragjin, Arsit Sheka. Po ashtu, një duhet të gjitë të veçantë dua edhe për kushërit që i kam sot këtu. Kitarë basë dhe kitarë elektrike. Berti dhe Marko Ujkaj. I falenderoj nga zemra. Falenderoj shumë. Falenderoj shumë. Mirë po, si që ndollë në çdo koncert, duhet një drejtues muzikor. Edhe faktikisht, u mendu me djemët, keme lanë drejtues, se unë fakt i kam tanë shok, edhe mund t'ju mesin hatri dikuj, apo jo që unë. Mirë po, e vendosme me votu, me që jenë edhe fushat zjedhje shkëshu e fësat. Edhe me ndu me bam me votime. Edhe kështu bam, votum, edhe si mas votave që bëm, i takoj Mario Markut me këndë drejtues muzikor. Taksirati jam. Por për diçka t'jeni sigurt, votat në rastin ton i janë të mërshme. Nuk ka politik, vjedhje, hajni, qenë, këtu, sa, si ndullin, na i këna pasit, është i këna pasta, qas pandime, qas pashojmë, ne i këna të pasta, qelibar. Je falem dhe shumë. Okej, tani, unë dojo përshëndes me një kolaj nga Shqipëria e mesme. Juroj dëgjim sa më të këndë shumë. Falem dhe rritë, djema i në gati. Falenderoj shumë. Thank you.
flokë të verdha. Dhe sy të zimoj Magdalena, se flokë të verdha. Dhe sy të zimoj Magdalena, stjarroj moj do të përjet. Magdalen moj Magdalen, do të mara, ja do të vdes. Magdalen moj Magdalena, si jaroj do të përjet. Magdalen moj Magdalena, ja do të mar, ja do të vdes. Magdalen moj Magdalena. Magdalen moj Magdalena, të kam dash dhe prap të du. Magdalen moj Magdalena, bache, bache, rumulake, e bache, bache, rumulake, sa të pash jam bomarake, e sa të pash jam bomarake. Jarina, jarenane, hajde ja kilalaj, aman, aman, jarina. Bache, bache me zymbyla, e bache, bache me zymbyla, sa të pash mu qesh fytyra, e sa të pash mu qesh fytyra. Jarina, jarenane, hajde ja kilalaj, aman, aman, jarina. Që mora dajen, dola në hije, për ty mi gotë se vogël, yllë bukurije. Që mora dajen, dola në hije, për ty mi gotë se vogël, yllë bukurije. Zjarë dashurie, e sy një gocës, o rushi zije, më ndiz një zjarë moj goce, zjarë dashurie.
se si zog pëllumi e shkovanës, o nës lumit mi lëshë sytë më i gose si zog pëllumi. Ju falënderit, ju falënderit nga zemra, falënderit shumë, falënderit. Okej, okay, tani është momenti kur unë do të falënderoj disa bashkëpunëtorë, sepse për përgatitjen e këtij koncerti për sonte, patjetër që kam pas ndihmën e pakursyer të bashkëpunëtorëve të mi. Për shembull, libretin që kam këtu përpara, sepse unë kam libret përpara, ma ka bë miku im i zemrës, Qazim Çela! A ka mundësi do të vitje? E falenderoj shumë, shumë, shumë nga zemra. Për regjin televizive, kam një tjetër mik. Në fakt, janë disa miq. Është Artur Hoxha, Qim Hoxha, të cilët i falenderoj nga zemra. Po ashtu, për këtë skenografi, këtë ndryshim kaq fantastik, është Piano Event dhe Rezart Bisha, e falenderoj nga zemra. Faleminderit shumë. Por, në fund, këtë ambient të mrekullueshëm, të shkëlqyer, prallor, që na mësoi Bar Restaurant 2 Luanët dhe Luan Bajramaj, të cilën e falenderoj nga zemra, sepse faktikisht ka bërë shumë për landin dhe unë inshallah ja kthej gëzimin. E falenderoj nga zemra, nga zemra, nga zemra. Faleminderit gjithëve. Falenderoj po ashtu edhe Lux Decor për këtë ambient të mrekullueshëm. Pa diskutim. Tani është momenti kur unë do të ftoj të ftuarin e parë për sonte. Ai është një shok i mirë, është këngëtar rradh parë i mirë. Është edhe burr i mirë, po po. Po marr ba. Edhe burr i mirë, mo, a drejmë thonë burr i mirë. A është për burr i mirë? Në fakt, po tjetë për mua. Besa edhe për ju. Ashtu si që ka emnin, ashtu ka edhe zemrën, faktikisht. Për kënaqësin time, edhe tuajën, Bardh Spahja! Hajde, Bardhi. Faleminderit, Bardhi. Faleminderit. Skena për ty. Skena për ty. Unë s'kam qa thamë gjatë jetër e landi, vetëm se të uroj me zemrë, me shpirt, për këtë gjatë bukur që ki marë sambe me bo, bravo. Të kënovë zemra dhe sukses, o zut, bashkë me shok, faleminderit gjithve, respekt. Zemra je
Shumë mikun tim Barspaja. Faleminderit Bardhi. Faleminderit shumë. Okej, okay, jena gati. A je gati? Tani do ju përshëndes sërish me një kolazh Shkodran. Ku ka më mirë se kolazhi Shkodran? Jemi në Shkodër apo jo? S'ka më mirë se në Shkodër. Ju përshëndes gjithë dëgjim sa më të këndshëm. Hajde djema, në gati? Gati. Ma more shpirtin Ma qesove knaqem Kur shikjoj O hajde Zemrën Se shma more shpirtin Ma qesove knaqem Kur shikjoj O hajde Shil nu lule, shil nu gonxhe, o për bukurie
shma more shpirtin Ma qesove knaqem kur shikjoj O oh, hajde Zemrën Se shma more shpirtin Ma qesove knaqem kur shikjoj O oh, hajde Thank you.
shami. Kja jo bëllëbëll që lo lule zëmër, kja je mos kusho për mu. Kja jo bëllëbëll që lo lule zëmër, kja je mos kusho për mu. Faleminderit, ju faleminderit fort, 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 nga zemra, nga zemra. Faleminderit. I lumë shëndur djema. Faleminderit fort. Okej, tani është një moment kur unë do të prezantoj edhe për krasit e mi, sepse unë kam edhe disa sponsor që do t'i falenderoj sonte. Faktikisht, t'jemi sinqert pak kanë qenë, por si ashtë e shprehja vjetër pak e sakt. Një nërë ato është kantina e verës Misia. Me zotri Ramadan Likën. E falenderoj përzemërsisht, përzemërsisht. Po ashtu edhe njëherë, si që thash po përpara, ambientet prallore të mrekullueshme të bar restorant Dyluant, që na bani të mujtën organizimin e këtij koncerti sonte. Po ashtu, kam një sponsor tjetër. Ai është televizioni Kopliku me Zenel Hoxhën, të cilën unë e falenderoj nga zemra. Faleminderit TV Kopliku. Faleminderit familja Hoxha. Mos e lash Zoti pa miq. Edhe pa sponsor. Okej. Tani kam një kolazh me motive Dibrane. Gati djema? Faleminderit shumë, faleminderit shumë, faleminderit. Do të flok, s'na lanë
dyshin të malku. Me thut prej më rëzis për mbi qona pet nasa t'u i lotu oj liberi të dëso afdhum ke harru vitet e kur beti t'ylber qom shin të malku. Thank you.
qinë mojnano burat pleqe. O lehti marrin mojnano burat pleqe. Faleminderit, ju faleminderit nga zemra, faleminderit shumë. Okej, tani është rradha e një të ftuari tjetër për sonte. Është një këngëtar që unë në fakt kam kënduar që në fillimet e mia, që ish adoleshent, oho, sa kam kënduar. Kemi shku mirë, shumë mirë kena shku, po ka pas raste, keni sigurt për këtë? Ka pas rase që ashtë fort këna bo shamat, ashtë fort jina gri, për i kash pashku në të rame. Po për i kash kujtë. A du të me qesh, a du të me të rrash plakësh? Në të rame, mërë të rame, në grushta, për pak më i kash, për i kash, për i kash. Faktikisht, gjithmonë, kër e basha me njërëva, mojmen se ju qëshin flokët i rishë. Në fakt, ju qëshin flokët i rishë, po ne qysh atëherë, deri sot, Allah vazhdoj me kënë miqë. Për këtë sin time dhe tu e në Ben Gojaj. Hajde Ben. Falemnes. Vetëm suksese, tura i lanë quka. Ska më fjallë tjera. Janë, të në mrenë.
që mu i bisa ta Et në të rasin me u bajtu Ka nga dalë të mardinja E qitë kush ka me ta kënu Lut juve të mu i bisa ta Et në të rasin me u bajtu Okej, tani do të shkojmë me një kolazh. Me një kolazh nga Gjakova. Kolazh Gjakovar. Po ashtu edhe kolazhi i dytë do të jetë i përzim, po ashtu nga Gjakova e Kosova. Kolazh Gjakovar për ju. Faleminderit. Ju faleminderit shumë. Ande djema. Sa moj shumë të du Do gje vetën
dëshnore për kujtim. Zemrën time po ta fali ty dëshnore për kujtim. E hajde moj unë të du, besa moj shumë të du, do gje vetën më fike mu, hajde më fike mu. E hajde moj unë të du, besa moj shumë të du, do gje vetën më fike mu, hajde më fike. Thank you.
lumshin durt, ju lumshin durt. Ju faleminderit. Faleminderit nga zemra. Bravo Dima. Faleminderit shumë. Ju faleminderit për duo turqitjet. Faleminderit. Tani kam një kolazh tjetër. Në fakt e kam përzjell ka janë disa këngë, do kosovare, do Shqipërisë mesme, do tjera tjera. Ju përshëndes. Sërish kolazh është. Gati, gati Dima. Ju përshëndes fort. Stop it.
mente mia, oh mente mia, fluturun, aman, aman, mente mia, oh mente mia, sa t'jem shaldi, shpirtin falma, se kur t'vdes na qëvori në kalma. Arjet, arjet, arjet. Sa t'jem shaldi, shpirtin falma, se kur t'vdes na qëvori në kalma. Faleminderit. Faleminderit nga zemra. Tani është një moment tjetër kur unë do të ftoj një këngëtare që në fakt unë kam edhe kolege, se kam kolege dasmash. Nena in a group bashk. In a group more. Group. Por me thënë drejtën faktikisht ka herë e kam i natë. E kam i natë për mend, ha? Për mend, për mend. A di pse e kam i natë? Se faktikisht ajo pa vesh taka është pak më agjatë se unë. Kur vesh edhe taka, du t'i nejt lërgë, se del një dy plan mi mu. Del dy plan mi mu, i kja. Për knasin tim edhe tujen, Aderina Atsorej! Përmjëtë, përmjëtë. Sukcese, vlajen, sukcese. Jama
Tlumgoja. Tlumgoja, tlumgoja. Sa gjatë është më? Fatë shma. Shma pri shkrejt pamin e përdas, mamu. Mirë sa është gjatë, pashtë dhe e bukur. Okej. Tani, të ndëruar miq e shok. Une kam përgatit, thash edhe njëherë, qysh në fillim, këngë nga gjitha zhanrat, nga gjitha trevat në barë kumtare, jam mundu të pakten me prek në stilin tim. Sonde kam prek edhe trevat e patriotizmit pak. Edhe unë sonde kam një, duman, unë jam këngëtar në fakt, jam orkestrant, por ama kam një miktimin sonde që e kam ftu, që është artist i kompletuam. Aja është këngëtar, aja është autor tekstesh, aja është kompozitor, do të thot me pak fjal i përmleu tana. Për knasin time, edhe tuajen, unë do të ftoj sante, mikun tim, Fran Kodra! I cili sante do të më shoqëroj me shiftelin e ti bashkë më orkestrën në dy ose tre këngë patriotike ose jo. Faleminderit Frani për pjesëmarrjen. Faleminderit, faleminderit. Që Dema mikrofoni. Sot
Okej, okay, i falemderit shumë. Okej, okay, me lejoni pak që t'i them një dy fjalë. Si thash për mikun tim, Frank Odrën këtu. Përveç që është miku im, është ndihmës, në fakt, i gjithve, kryesisht për kur i shef kështu njerëzit që janë pak si fukarej, kur i shef njerëzit fukarej, i ndihmon Frani. Edhe mu, unë kujtoj para disa vjetve, edhe i pëlqeva faktikisht si knosha, por më pau si fukara pak. Edhe tha, pa ndihmoj, tha i këtë fukara në tha. Pa i shtëmi, shtëm ka thane? Po si Raimon? Edhe faktikisht më caktoj me këdhu një kong, e cila titulloj Fukaraja. Para disa viteve, unë e kam sjell ndryshe, sonte do t'a sjell ndryshe, ajo titullohet kanga Fukara, me tekst dhe me muzik të Frank Odrës, të mjeshtrit, të mikut tem, duhet të rëgjitje, pa diskutim. Sonte e kam sjell në një stil tjetër, besoj se du ju pëlqen. Dëgjim të kanë shumë, faleminderit shumë, faleminderit, Fukaraja! Faleminderit shumë. Kam harru me ju thanë diçka. Kjo është realitet, nuk ju rraj, sinqerisht nuk ju rraj. Se Frani është në shpitar kjo. Më ka ndodhë të shësa vjetë që Landi ka këmë kanë në Fukaras, që shumë persona mu nuk më njohin me emër,
po më kanë ponë televizor si fukaro, edhe rrinë dhe më thonë, aj, më fukaro, mërë, si e më fukaro, si e, falë të jetër, ti ke fa... Fran Kudra, faleminderit, faleminderit shumë, faleminderit shumë, faleminderit shumë. Okej, tani do vazhdoj një kolazh tjetër. Ashtë pak allegro, po në fillim, fillon pak me apjashere, atëherë fillon allegro. Kënë rasin me kësui fi, e të shi. A i në gati djema? Jo të shi fill, e, pak ma mraba. Ju përshëndes, dhe qimë kaonë shumë tanëve. Gati djema. Gati. Qoft moj perëndia që t'a dha njad bukuri njar levdu qoft moj që t'a dha njadë bukuri në të dit pa kja i sif mija e s'pote ren syte mi në të dit pa Sif mija Es poteren Syte mi Dolan pëngjere Synin kur ta pash Shova i gotra ki mu i got Se marshala të thash Ja më kuj të du Ja më kuj së të du Jam i abëngjin mal të huj Luj, luj e valen pak për mu Son dhe në ta ka kalu Po shkoj në rët një nga një Breg në zemër ti më le Na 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 son te dua te kem pam na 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 lue beli lue son te mashalla na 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 son te dua te kem pam We'll be right back.
qo shtatunit O po t'vjenera Ersa puni Moj e mirë moj Moj ka t'u nore Me u dashtë moj Nuk ashtë pare Rake tiki tiki tak Rike tak ta rak tak tiki tak Diso kak Po ma ban kjo se ma Për ty rak tak Zemër për ty rak tak take E moje mirë moj Buzën si prushi I lumshin kamt, i lumshin durt. Faleminderit shumë. Okej, okay, a jeni lolla? Nuk jeni lolla, besoj. Ja? Okej, okay, tani nga Allegro do kaloj disa motive nga jugu. Ju përshëndes me dy këngë nga motivet e jugut. Tema? Jena gati? Hajde tema. Thank you.
thiri djali jo në dasëm, o, në dasëm, në dasëm, o. Me këngë me vadhe haj t'ja marim, o, t'ja marim gëzuar, o. O, sa bukur në ka dal, noj nuse bukur, o, e bukur si flutur. Ju lumshin kamët, e ju lumshin durët. Faleminderit, faleminderit shumë. Faktikisht është një 2, 3, 4 herë që ulëm. Ulëm atje poshtë, ne po shuh pak. E miku im, përgjesi i libretit sonte që kam këtu përpara, Qasim Çela. E ka një ankesë, më thot kur ta gjesh momentin, thot do të më ftosh se kam diçka me thënë. Kam një ankesë sot, kam një nuk e di çka ka, po vjen. Ja 3 4 herë më ka thënë. Do ta ftoj Qasimin me na thënë atë ankesë, nuk e di çka ka Qasimi. Do të vjen për Qasim Çela. Kam ankesë. Kam ankesë, kam ankesë. Hajde afër, afër këtu. Çka ke marrë burr? Na ka ardhur ankesë. Hajde. Peticion. Ankohet Bilbili. Kush është kjo? Si Bilbili. Kush është kjo? Bilbili më bëj zogu i malit, çiknan. Zogu. Ha, Bilbili. Mos e ka edhe më. Ankohet, hajde, hajde, afro, se të është për ty duket, edhe për shok tuj. Nisa. Kam menduar thot se Bilbil jam vetëm unë. Por vrej se Bilbilat janë shtu shumë. Thot kë. Po. Bilbila thot po i thrasit disa këngëtar e disa tjerë Bilbilat pa parë. Çasni njëri. Bilbil në jukë, thot, e bilbil në veri. Bilbil në Kosovë, e bilbil në Gjipni. Qasë një njëri? Një femen këngëtare e gjysëm në zhvesh, njërzia pa athrasi në bilbilish. Si, si. Qasë një njëri? Nuk bëhet fjallë, thot, për tjera shpen, veç me bilbila është mu shkëven. E me që bilbilat, thot, janë shtu ka që teper, mu am zjani një emen tjetër. Ska faj? Se po ja u them me dorë në zemër, ma shtë mërzit të shmakë e men. Këtu pra peticionin e ankesen po e mëllëi, respekte të fala Bilbili. Pa mirë më vlabu. Alan, pa mduket se nuk e ka për ty. Pa për ke ka për? Ja, se ka për ty, as për shok të uj. Kështë dëbaj ka për dura si apunu? E ka për disa këngëtarë që më nuhën me kënë dhe me këngëtarë e sionë. Qazini. Qazini ka këta për. Po? Me gjitha te? Po? Kret i mirë me mu si e të rëgu. Pse më rëgur? Tha libreti që azim qile, tha në këtej e fjallë të mire. Pa, a, dinë se mi ke morë një 4-5 tekstet minja që i ke eknone për televizor, eknohen e në e këtej, e si nuk më knoja dhe i kongë temen son të mërë. I kongë më i kongë temen që e kam shkruun. Po si nuk fret morë burë, ti prit morë burë 2 minuta morë burë. Sa minuta? 2 minuta morë burë. 2 minuta? 2 minuta. E, kuptova! 2 minuta morë burë. A, e te baga, 2 minuta kaka jeme. Para se me fillu djemat. Unë do të ftoj edhe dy djemt që të na shoqërojnë. Po 2 minuta më pak nga jote, a shëmo? Mos e bakar. Si ngutesh? Ma knu në të kanë. Po se ngutesh më bor. Nuk ngutem pra. Fal më bor. Po si të harrojën ty më bor. Po ty të kam zemër. Fal më. Do të ftoj edhe djemt, na shoqërojnë. Hajde. Dy sametat. Hadi djema. Dy sametat për kongën 2 minuta. Patjetër, patjetër. Dy sameta, 2 minuta, edhe çazim me ty. Faleminderit. Faleminderit ty. 2 minuta. 2 minuta.
Po, mikrofonat, dhjema. Perfekt. Quna gati? A ka mos kido të rëkitje? Përmirit, përmirit shumë. Përmirit.
kesh para më doli që ma bani zemrën gaz kur e pash në gjiro në pjaz mora rrugën shkova në rus kam shuetjen tek një pus por në dudas kur kam shku aty gjeta vajz për mu por në dudas kur kam shku aty gjeta vajz për mu e tan shkodrën e shedita prej qelit nuse nuk prita shka kërkon kjo zemra ime nuse gjej në shkodrën time shka kërkon kjo zemra ime nuse gjej në shkodrën time Faleminderit, ju faleminderit, ju lumshin durt, bardhi, faleminderit, bardhi. Surprise, surprise. Faleminderit shumë. Me lejoni që për këto dy këngë të fundit, unë dëshiroj të bëj një përshëndetje speciale për mikun tim, për këngën 2 minuta. Është me tekst të mikut tim Qazim Çela. A ka mundësi dua dërgitje? I cili sonde ka qenë pak i ashpër për mua, se ai më ka bë libretin. Aja është organizatori i të folë me së teme e shumë shumë tjera. Po ashtu, faleminderit Qazim. Po ashtu, me juni të përshëndes edhe mikun tjetër të këngës së dytë, nëse du një vajzë të shkodër. Aja është Ramazan Çeka, i cili në fakt nuk ndodhët këtu. Aja është Amerik, po e faleminderit nga zemra. A i ka atë birin këtu, e ka përfajsusi. Ka një zdjalin për njëma. Okej, me lejoni edhe njëherë të bëj një përshëndetje të veçantë nga zemra për realizimin e kësaj nate edhe njëherë miqtë e mi dhe sponsorët e mi e cila është edhe njëherë kantina e verës Misia dhe Zoti Ramadan Liga. Faleminderit. Televizioni Kompliku, Artur Hoxha, Qim Hoxha, mentori, gjithë stafi, faleminderit shumë. Po ashtu, këtë skenë ka që të mrekullueshme, ka që fantastike të realizuar nga piano event, nga djemët. Rezart Bisha, Genti, pa diskutim, Genti, Mirsadi edhe Arti. I falenderoj nga zemër. Por, në mënyrë tepër të veçantë dhe njëherë, unë falenderoj ambientin e mrekullueshëm të bar restorant dy luanët. Po ashtu. Nuk dua ta harroj për këtë ndryshim kaq të bukur, jo vetëm piano event, por rregullimet e tavolinave etj. Unë falenderoj Lux Decor, i cili i bani të mujtun këtë ambient kaq të bukur e kaq të ndryshuar. Faleminderit Lux Decor. Faleminderit shumë. Okej, të ndërruar miq, tani është momenti kur unë do të ftoj tre kolegët e mi. Po, pa tjetër. Djema, faleminderit shumë. A ka mundësi një dhurtëritje të fortë për djemat që na shoqëruan sot? Samet Kalaj dhe Samet Avdia, faleminderit shumë. Tani unë do të ftoj miqtë e mi, Barspajem, Ben Gojën dhe Adelina Corrën, që ta mbyllim edhe për sonte këtë koncert. Ju falenderoj shumë të gjithëve. Djema, jena gati. Na duhet edhe një mikrofon tjetër, po? Ashtë, okej. Okej. Gati, Djema? Faleminderit që morët pjesë. Faleminderit miqë, faleminderit pjesë marës, gjithë sa ishit. Faleminderit ambientit, faleminderit libretit, televizionit, piano event, faleminderit shumë. Lux Decor, faleminderit shumë. Faleminderit nga zemë. Jurojë gjithë natën e mirë,
dhe mirë pashim të tillë evente të tjera. Faleminderit, faleminderit. Dima. Faleminderit gjithë. Faleminderit Djema. Faleminderit shumë. Bravo.